Futbolistët tanë në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë kanë vazhduar stërvitjet bazuar në planin e hartuar nga përzgjedhësi Bernard Shalland për duelin e radhës me Çekinë. Puna me top, variantet e ndryshme, skemat e mundshme taktike ishin disa nga elementet të cilat e veçuan stërvitjen e sotme. Mungesat e shumta në repartin e mesit të fushës kanë bërë që përzgjedhësi Shalland ta shfrytëzoi maksimalisht kohën për gjetjen e alternativave bazuar në formën aktuale të futbollistëve dhe për kushtimin e tyre në stërvitje. Bernard Berisha shprehet të jetë i gatshëm për ta shfrytëzuar formën aktuale për të mirën e përfaqësuesës nëse i pet rasti të jetë në përbërjen e skuadrës. Shkak se jam këtu e zhvillu një kampionat shumë të mirë atje edhe trajneri dhe gjithë e dinë që jam në një moment shumë të mirë edhe kom dëshirë gjithmonë me jap më të mirë si për klubin ashtu edhe për Kosovën. Shpresoj me më jap mundësia duke ditë se nuk më ka jap as një ndeshje zyrtare. E kom pritë qitë moment, është moment të jam trajneri e ditë që unë jam këtu për me lujtë edhe shpresoj që kom e ndimu Kosovën edhe shpresoj që kemi arrit një fitore shumë të mirë. Për kundër faktit se Çekia llogaritet favorit, Florent Hasani premton angazhim për rezultate favorshëm. Edhe pse dihet se favorit letër është Çekia, është një kombëtar që kanë përvojë më të mëdha se ne, por se besoj që me kvalitetin që kemi, besoj që do të marrim 3 pikë. Ndeshja vlefshme për kualifikim e grupit ta për Euro 2020 Kosovë Republika Çeke zhvillohet të shtunën për orës 15 në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë, ndërsa 3 ditë më vonë Kosova është musafire e Anglisë. Aktualisht përfaqësuesja jonë është e pozicionuar në vendin e tretë në grupin A me 5 pikë, ndërsa tabelës i prin Anglia dhe Republika Çeke me nga 6 pikë. Kroniken po e përmbyllim me këtë vajzë e cila jep shpresë që dëshira dhe vullneti do të fitojë në takimin me Çekët.